Po sa me nuk kam kanë shti kërku sonë. Po çka është bëte çaj pyetje, nuk e di çka. Pse sa me po fol gjithkohon. Po kumbe kum fol ku i kum shti hun gjithkohon? Po çe çta pse ishin te Marcela? Ku? Veç tash si ka po xherat, edhe çe. Po pse? Se veç për çe. A? Pse? Erdhi gëzimi te Olonës fola. Nuk i baj gjëra tona kur nuk foli. Çka të intereson ti ai ban as i ban? A mos i jem zavet ban? Po më intereson pse? Derisa se ma provën zavet boba normal. Çfarë provës më ai tamam? Çfarë provës më? Po çka ka na po bu? A Asenite Volonin? Po çka rrit menen mu? Asenite Volonin dje jo. Se gjëra sta ja ke rrit menen. Kush ma ka rrit menen mu? Mos ta kanë rrit ty sa më të menen, se mos ma rrit kush menen. Ty të ka rrit pak se shumë menja se ti. Seriozisht e të fillu me fol pak se shumë edhe dje. Më vesh ofër, ma bashkë Marcela, po ma bani kafe, ta jepi çikolatë. Po dhe e vërtet, është pse? Me çikolata. Po dhe e vërtet, o. Ta kam bërë për respekt, ta kam bërë për çikolata. Po, e di. Edhe masi të kanë marru çikolatët, Marcela ta kam bërë kafe në vjesë të krejtë. Kështu që ke fillu me fol, Marcela në minim, Marcela në minim. Për që ata që ta shëtu që Marcela të janë se sanë zbanë mo. Se s'ko marrë respekt për ty. Ma të pej prova, ke morë rinate që s'ta përnau provën. Pej provës, pej fjallëve që i thu për mu, thu Marcelën, du me nëzirë në minim njëmi herë. Së më bëndë thonë mu se më nëzirë në minim, se nëzirë një përsojnë jeti që më nëzirë në minim. Jo, më qëfar të jo në këmë thonë shumë të me që isim. Ka në nëzirë ku ka bëma me rëmë. Ti ke morë rinate që aty, provën, kur të më qu, se më më të kam respekt, mo që ashtu për ti ku kam pas, nuk kam pas. Po mos më hajde mu me mgut, se për me dalin praj, Marcela, po ma bani kafe, apo dën qikolota. Qa ishte kjo, më njësë debat kota, ti debatë të njësë sa me dalin praj, më së kujnë me zimi, po në debatës njësë me ty. Jë më qëfar me ku kanë së njësë, se ku shumë mundë se duraj. Barra, dhe me në dhëmë gjumit anë në savan. Ke morë në të tejtë qëtëtë, që së të kom qëtë të provën, me do të dytë, Andreja ti e sot e në, nesër të ndrej. Kërëse pun tjera, bësej që i la ta njoven që shto. Veshe e në kam indru. Për një pytje, ka bo në me kejti. Në mishë. Bas me qita dhe me ato se morë heq, që se më ka një interesu korë. Për qëta dy gjenë? Për kanë? Për qëta qëta? Për shanë? Qëke, barë dhe edhe për qëta... Po kanë e i mënër? Po dhe? Unë në kujti për ka përdo për qëta qëta? Kana Andreja, kana Valentina, kana Kje, kana Mone? Unë më qitë keqë, më kishe dhe me këmirë është me nejë. A më si janë të qitë asa metë keqë? Këta, këta, që i pare në gjithë. Jo, asa metë, auga, ti vetë je qitë keqë. Pse jem qitë keqë? Pse, qka ti interesoj, qka folë ke kime auli bënë? A më interesoj për mu, osa me ta uga? A folën të dy, a e vetë a në, oja Alba, anë shtaj? Jo, sa me ti e veti. Mustanin dhe u kry, një pyrë tje ka bo nami. Sukur Liza, një pu tje ka bo, u bo nami, tjera që kam bo. Ko e din të se një pu tje? Një pu tje. Ko e din të se një pu tje? Po një odo ku? Ku pe din, hajde, këshpe goma, ku? E so, jam bo po? Ku, hajde. Unë e veç me si të mi, tri i kam pa, veç unë e me si të mi. Si të mi nuk rrejnë sa me. E po thët një ove? Tri, po unë i kam pa tri, a i mund të me thonë heq. E po thët një ove, e kom pa jashtë. Mund të me thonë me zorm ka kap.